rekomendo lutem sot në gjykatën kushtetuese, është parashitur si antarja gjykatës që ka marrë dekretin tuaj dhe ajo që është betuar përpara notarit. A keni një koment si do zgjidhet kjo krizë, zoti president? Është tërësisht e zgjidhur. Për të gjithë ata që dinë të lexojnë kushtetutën dhe me qënë se po afron 22 nëndori, dita kur populli shqiptar votoi me referendum kushtetutën dhe këto parimet kushtetutës që janë edhe sot të sankcionuara pavarësisht nga deformimet e pandershme që janë bërë në pabesin ndaj vullnetit popullit shqiptar gjatyre 21 viteve, kam një paralajmërim të fundit për gjithë ata që mendojnë se betimi i Ilir Metës me dorën mbi kushtetutën si presidenti i Republikës së Shqipërisë ka qenë një proces formal apo ceremonial. Nuk ka institucion më të rëndësishëm në Republikën e Shqipërisë se sa kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, e cila ka vetëm një garant të pa diskutushëm dhe të pa cënushëm në integritetin e vetë, që është gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Përpjekje për dhunuar kushtetutën, në përpjekje për të kapur përfundimisht gjithë sistemin e drejtësisë në Republikën e Shqipërisë, me kapjen e gjykatës kushtetuese, janë të dështuara, janë të vdekura. Askush të mos guxoj të përdhos gjykatën kushtetuese të Republikës Shqipërisë. Është institucioni më i rëndësishëm këtij vendi. Parlamenti me një dekret shpërndahet. Qeveria me emocion mosbesimi rrëzohet. Presidenti me një impeachment nga i parlament legjitim, jo nga ky. Përsëri shkarkohet nga gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë, por jo gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. E nëse dikush mendon se angazhimet e mija kanë qenë ceremoniale, do t'i bëj qartë se në fund fare kjo është kushtetut që mbron popullin e Shqipërisë dhe do t'jetë detyre popullit të Shqipërisë dhe presidentit të Republikës së Shqipërisë që t'i tregojnë vendin kësaj bande uzurpatore edhe të gjithë shërbëtorëve dhe skleverëve të tyre ku do ku janë. Presidenti po paralajmëronë për të shpërndar parlamentin apo jo? Besoj se jam shumë i qartë. Secili të shikojë detyrën e vet të zbatojë kompetencat e veta. Veprimet do të vazhdojnë të jenë nga presidenti institucionale. Dhe në momentin e duhur presidenti do të drejtohet popullit dhe gjithë botës për të mbrojtur demokracinë, për interesin e popullit shqiptar, që është dhunuar në mënyrën më barbare, sidomos në këto dy vite, kur u la qëllimisht edhe pa gjykatë kushtetuese. Faleminderit dhe uroj punë edhe njëherë gjithë antarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Faleminderit.